Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Në vlogun e sotëm do shkoj në kështjellën Neuschwanstein dhe do ju tregoj gjithçka në lidhje me këtë kështjellë, faktet interesante, se si të shkosh atje, sa kushton bileta, e më tej. Kështu që vazhdoni shikoni në qoftë se jeni të interesuar. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could see. Atëherë, për të vajtur në kështjellën Neuschwanstein është një 2 orë nga Mynihu. Mund të blini një biletë Bayern për 5 persona, është 60 euro. Dhe kjo bileta mund të blihet kollaj në Hauptbahnhof, në Central Station, në stacionin central, ose shkoni të informacioni, ose ka një ca pajisje, makina, që mund të blini këtë bilet, ose dhe në aplikacion, në celular, mund të shkarkoni, është DB, edhe mund të blini Bayern ticket. Dhe nga Munich Hauptbahnhof, tani ka marrë këtë treni që do na çojë në Füssen. Kjo është ndalesa e fundit për të vajtur në kështjellën Neuschwanstein. Ja, rritëm në Füssen, tani duhet me marrë një autobus tjetër që të shkosh të kështjellë. Ka po puna. Në fund, jemi afër kështjellës, por do një 20 minuta që të ngjitesh lart atje, kështu që nuk e din qoftë sot do ngjitemi. Të shohim. Këshilla që do jepja unë është që të zgjoni herët në mëngjes për të ardhur këtu, për ndryshe e rrësohet shumë shpejt në Gjermani gjatë dimrit. Tani është ora 4 dhe do rrësohet nga ora 5, kështu që se dini që ose do shkoj atje lartë, se për ndryshe të ka persira edhe... Si që shikoni, mbrapa meje është kështjella Neuschwanstein. Pasi vajta në Füssen, mu desh të mire një autobus tjetër për të ardhur këtu. Është falas me biletën e Bayern Ticket. Dhe pasi arrin këtu, duhet të shkosh të stacioni për të marrë biletën. Dhe bileta për të vajtur për të hyrë brënda është 15 euro. Që është shumë bukur, është një qytet shumë i vogël dhe i lezetshëm për të ardhur, për të vizituar. Ka edhe një liqen shumë të lezetshëm, kështu që për një ditë ja vlen që të vish këtu.
kështjellë nuk hyet nëse nuk je I vaksinuar apo nëse nuk e kaluar Covidin. E duhet të kesh edhe test negativ. Asnjë njeri tjetër që po ngjitet, jam vetëm unë këtu, që ngjitem në kështjellën, Neuschwanstein natën. Ta shohim si duket natën kështjella, a jeni kurioz dhe a tregoj unë? Pesë gjysë, unë isë në pesë gjysë arritëm këtu dhe kam përgatitur për ju disa fakte shumë interesante në lidhje me këtë kështjellë, por të vazhdojmë e qikëm si për shikëm kështjellën. Kjo kështjellë është ndërtuar në vitin 1869 nga Ludvik I dyti, mbreti Ludvik I dyti. Por, ky mbreti vdish para se kështjella të ishte e përfunduar. Vdish në vitin 1886 vdish I shkreti dhe kështjella u ndërtua mbaroi në 1892, 7 javë mbas I vdish e hapën si pikë turistike dhe tani shumë turist vinë që të vizitojnë këtë kështjellën. Edhe Walt Disney u frymëzua për kështjellën e Hirushës, u frymëzua nga kjo kështjellë që të bënte atë të Hirushës. A, edhe një gjë tjetër. Më bëni subscribe, like dhe comment nëse ju pëlqeu kjo video. Faleminderit edhe mirëfashim. Shihemi njëherë tjetër. Can't remember what it's like, just a minute I need it. It's hard to resist the thing that I miss for so long. Can't remember what it's like, just a minute I need it.